Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Vojnë, mirë se takohemi së bashku në vitin 2020 në emisionin ton të përjavshëm Hapësirë e Lirë, ku kam nder dhe kënaqësi të kem të ftuar nga Zvicra, por natyrisht i lindur në Malsi, ku zemra më së forti i rrah për vendlinjen e tij është kirurgu ose më mirë të themi kardiokirurgu Sak Dushaj. Mirë se erdhët dhe faleminderit që gjetet kohën për kundrejt obligimeve dhe angazhimeve tuaja, të cilat besoj se janë të shumta. Mirë se u zgjete. Mirë se u kam ardhur. Atëherë, zoti Dushaj, neve do donim gjatë këtij emisioni të shpalosnim disa grinca nga jeta juaj, e cila në fakt është shumë e suksesshme, dhe do kishim shumë për të folur, por neve do shkëpusim disa pjesë, të cilat besoj janë edhe në interes të qytetarëve të Malsisë. Do doja të filloja nga biografia juaj, nga shkollimi juaj, qoftë ai fillor, i mesëm, studimet tuaja dhe jeta juaj këtu në vendlindje, kushtet si kanë qenë? Po. Na tashim veti vogël e njihna me njëri tjetrin, kam len si shumica në Podgoricë, në spital, edhe tash jam lidh me spital, por rritën në Rakisjan të Buscemit, kam shkuar në shkollë fillore në Milesh, e kem pas më afër, ashtu kanë edhe koha me përshtatshme para ditet. Shkollën fillore pjesën e dytë e kam bën tus, atër gjimnazin e përgjithshëm në 25 maj në gjimnaz Tuzit. Tash me shikua tash atë ajo ka qenë sa i bje 12 vjet, por tash e flet njeri shpejt e shpejt, kushtet na me thënë në përgjithësi kem pas të mira, si zakonisht kur kush në Malsi ose rrallë kush, nëse është dikush e vua për me thënë për bukë gojës ose për ato kushtet minimale që i duhen njerit për me funksionua normalisht. I kem pas kushtet të mirë bolta, me thënë, baba ka punua, kem punua edhe pak me toke, si që është veti, apo kupton. Mas gjimnazit kam vendos për mjekësi, tash me thënë me analizua pse kam filluar në mjekësi. Pse pikërisht kjo zgjedhje dhe pse në Tiranë? Në vitin e 8 fillore se kem pasën biologji një pjesë që ka full për pjesë të trupit njerit. Edhe tash anatomia, kur i përmen ato pjesë të trupit, me thënë kockat e trupit, ishnit e trupit në gjuhë latine, me thënë parën, ata shtitër gjanë nuk më ka tërhjek, më ka lënë për shtypje, ma shduk ato terminet i bukura disysh si i gjajet interesante. Në tjetër anë kam pas rast edhe prej jetet me pas nevoj her për mjekësi, por nështë nuk e di a ka qenë aj shkas, edhe i person tjetër që e kam njoft, e kam pas si daj, ose daj me i thënë nonin i lektushit Lucaj prej Omer Bozhe, ashtë ken sanitet, ai angazhimi ti që e ka pas ai për atë profesion, në përgjithësi për njerëzit e më ka lënë gjithmonë për shtypje sa lezit që mash se e bukur është me i një mua dikuj, a mos tjetër me i lidhje ose me i kontakt, apo ma shikon këtë, apo ma mërë këtë të pak të në dhe pak ma shpejt ma kontrolua ajo që më ka lënë për shtypje. Edhe gjithë kohën, prej vitit 8 deri në vit 3 gjimnazit e kam pas atë dëshirë se dua me studio mjekësinë. Adi jo fort pa me thënë parën, apo me analizua dicysh se jo kam e kënë kështu mjekë ashtu, se kam analizua fort veç qka do me studio mjekësinë. Në vit 4, në fillim vitit 4, e formoj me në gjimnaz me profesor Paul Dreshaj, e sot të në njohin për mes deqicit edhe ma shumë, se është kënë këtu aktual, e formojmë grupin e teatrit gjimnazit, edhe e lujmë i pjesë teatralin, bjenë mua një rol ashtu interesant në atë pjesë teatrale, edhe tash kur
përfundua ajo kur është faqme më thonë ti duhet me ba aktrimin e rezi në dy. Aktrimi e rezia thosha hajt interesant atë. Për një vjet e kam ndrua atë dëshirën e vjetër për mjekësi e kam ndrua në aktrim e rezi. Kur ka ardhur fundi, as sot nuk e di pse kam shkuar vetë në mjekësi. Nuk e di se çka ka qenë shkaku që kam hjek dorë në momentin e fundit prej aktrimit në mjekësitë përgjithshme. Jam registrua, i ka pas edhe ajo ato se më thënë detajet e vogla pse në Tiranë e jo tjetër kohë, i herë kem dasht grup shoksh me shkua në Tiranë, mos mu shkput njani prej tjetrit, edhe këtu në Podgoricë kur është këna fati i regjistrimit nuk jam lajmërua. Kur kam dasht atër me ndrua në Podgoricë, në vend Tiranet, se u shkput grupi nuk mujt në tanë me u regjistru në Tiranë, atë më duke i vetja pak vetëm atje. Munova në Podgoricë nuk pat vend për mua, e atër na meta asë në Tiranë, asë në Podgoricë. Për fatin teme, për fatin e situatës, është kënë profesor Mark Camaj, ambasador i Malit Zi në Tiranë, një telefonat me thënë e ti më ka fut në listat e studentave se unë e kisha pas fitua kushtin për me u registrua në Tiranë, mirë po nuk shkova në kohë me i plotësua dokumentat edhe ma kishin hjek emnin, tash ku shkova unë me bat registrimin përfundimtar, më thonë tash largua emni se ka pas tjetër kusht që ka prit. Edhe ajo telefonate ka ba që mua me ma këthyë emnin në atë listë edhe me me mujt me vazhdua me studime atje. Pashtu është me interes për gjithë neve që të mësojmë edhe për gjendjen tuaj familjare, bashkëshorten dhe fëmijët tuaj. Jam i martuar me Vilmen, është vajzë kosovare, lindur në Kosovë e rritur në Zvicër. Na ka falë Zoti 2 fëmijë, jetojmë në Zvicër, tash në pjesën veri lindore të Zvicërës, është pjesa gjermanofone. Ka që është ajo një familje shëndosh. Po. Dua sërisht të kthehemi vite mbrapa. Suksesi juaj në fakt ka qenë prezent gjatë gjithë thesurisë së shkollimit tuaj. Një djalë i shkath, një djalë aktiv, i zgjuar, këtë e keni treguar her pas here dhe fal aktiviteteve të shumta gjatë atyre viteve kur ishit edhe gjimnazist në gjimnazin e Tuzit, natyrisht ju kemi pasur edhe në studiot e televizionit Vojnë, i pranishëm kudo. Kam dëshirë të ndalem pikërisht tek zgjedhja e profesionit dhe të ndalem sërish tek ato vitet studentore tuajat në Tiranë. Keni nostalgji dhe sa të vështira kanë qenë, duke qenë se ky grupi juaj i formuar u shkëput, u ndatë dhe mbetet të themi si vetëm, por prapë se prapë besoj jeni gjetur shumë mirë. U regjistrova në Tiranë, tash kem qenë në atë vit kur prej atij grupit që kem qenë në gjimnaz, Tom Zjelosha është arhitekt sot, Kol Detvuka është piktor, edhe pjesa tjetër nuk mundi me u regjistrua, mas një vitit na ka ardhë Driton Junçaj, profesori i edukatës fizike, ajo jeta studentore tash më thanë gjithmonë e tije se është shumë e bukur, e lezetshme, i ka ato pjesë se në tash më thanë shumica e neve kem pas atë fat që s'kem pas nevojë me u angazhua paralel me shkollimin edhe me punë, me sigurua bukën e ditës, po e kem pas kush prej familjet e kush prej rrethit, është kënë pak e letë, dhe më thënë i gajle, kënë më thënë Kosovarët e kënë pas tjekun, e tash është kënë jeta studentore pak o shumë e bukur, mirë po kur futesh me i qëllim për me përfundua
edhe pse provimet janë në sezone 2-3 herë në vit barabar ta muin atë kohën tjetër se është fazë stresit, është fazë që nuk po don me deshtu, aso di në vitin e parë kur jam regjistruar në mjekësi, ata që më kanë njoftën atë kohë se harrova edhe është profesoresha e psikologjisë Dalila Sinishtaj, është kanë në atë kohë atje, e kam pasën në shkollë këto, e di se kur në fillim në ato vitin e parë me thënë pa me të prua, kam thënë kur s'ka me krye mjekësinë. Se me i herë prej gjimnazit të uzit, njëri është i suksesshëm me i sukses çkelësyeshëm pens atje, pens këtu, e diku meriton pensën, diku se merito pensën, se na jem tanë të një vetit e shikohet paka shumë ashtu. Kur kam shkua atje, me i herë shumë informacion, shumë volum mësimor, kam thënë si a dalë, sa është kapaciteti e mi mjaftueshëm për me përbalua këtë gjë. Ashtë kënë i moment në shkollim, pas disa muajve që ma ka alën muaj këthis, që kam fitu besimin veti. Ky besimi në veti është shumë i rëndësishëm në çdo pjesë, edhe për të rrit e malësisë, aman kini besimin në veti. Se te besimi të pruëm është ajo pjesa ku i thonë malësor t'i ka hi vetja në qif, mendon se mund e gjithë qka me bon, gjithë qka me arrit, ama tjetër ku e ka bazën, mirë po edhe besimi i munguëm është shumë i damshëm. Se mo nuk e di pse, në fillim kam dyshuar në veti se si a dalë. Edhe tash, kur e menosha atë skenarin, her pas heret, mu këthën malësi, pa i diplom, pa ata për çka më kanë qua, pa milja, din se zakonisht vetë dikush, a di pse ke i shku atje. Ajo më ka frikua çdo herë, adina ke njësoj skenarit i të mërshëm që e mërshë me 2-3 sekundë, alle e trumullosha, kryet thosha, s'do me nua ma gjatë këtë gjanë. Ashtu kam vazhdua, vërtet po të thëmë edhe fort, edhe me plot dyshime, shkosha në ato leksionë, në ato orë që i kishim në vitin e parë, se viti e parë i mjekësisë është viti maj shtirë, kur kam shkua aty, thosha, hajtë po shkoj me dhune me njerë, vetëm nuk ja dalë se është të i përshtirë. Edhe është kënë ai momenti që deshta me i përmet, kur më ka këthyë mua, është kënë një pjesën e anatomisë, edhe një profesor që në lizeron të atje, në e ban isoj kolekviumit, isoj testit, edhe na nxjerr gjithve para grupit e na pyet për pjesë trupit, për ka pasi ashtë kënë anestezist, ai profesori e ka pasi soj stilit shpejt, edhe po ma ban me isoj shkopit në atë pjesë të trupit me atë reguan në ato termat latin, edhe a mu dha mua mësosha, por barabar në menusha së se di, edhe mu dha sparit aty, edhe ja thash gjithë ma dhaj në dheqë që nuk jam kënë studenti dheqë, me thanë se së më ka tërhik kur pas aty, më ka tërhik me lexua për vetje, me ditë, ajo dheqë në atë kolekvium që më duket në provim, në provimin përfundimtar s'ka luj as pak rol, veç është kënë si isoj shtynë se që bella dhe muni me kry, edhin. Pa. Ashtu. Sa ju mungojnë ato vite, pavarësisht se kanë qënë teje të ngarkuara me mësime, me ligjerata, me punë të palollshme, por besoj se ka pas edhe momente shumë të bukura, duke qënë se keni qënë të gjithë së bashku personat apo individ të cilët juve i përmendët, të cilët edhe ata sot gëzojnë diplomat e tyre dhe profesionin e tyre. Ashtë kënë, sigurisht se është pjesë shumë e bukur, jam kënë një rrethuar prej njerëzve çnosh edhe shpirtnisht, gjithë ata që i përmeta janë pjesë e rinis, çnosh të malësis, njerëz
produktiv për malësi e për shoqërinë në përgjithësi, e sigurisht se kalohet mirë me ta. Tash ato momentet njëri për 6 vjet sa kam qenë në Tiranë, ajo është 6 vjet janë herë 365 ditë, ato me orë, me një, gjitha këto e ka se cila atë rëndësinë e vetë, atë bukurinë e vetë, atë shtirësinë e vetë. Në fund, kur kam diplomua, kam thënë me veti, pse i dhaç ti për zërë, se kam mujtë bella pak ma me pak zërë, ma me pak presionën veti, me krye, por mirë është mos me lënë njëri pas dorët, se shkon e ftofet. Po. Juve u diplomuat dhe nuk u kthyet në fakt në malësi, por jeta juaj vazhdoi larg vendlindjes. Shkuat për në Zvicër. Po. Se kjo zgjedhje. Kur kam filluar me studio mjekësin, kam thënë me veti se du mu kthy në malësi, du me kontribua për malësin, atë në kohë gjimnazit u merrshim me atë grupin debatues, u merrshim me këto aktivitetet rini, se i ka njëri ato do ide idealiste në krye se du me kontribua për vend tem, me s'ka tjetër kone kështu. Tu afrua funi i studimeve, shkon i gjenë, ashtë edhe ato transformimet e psikikës njerit, adin i djallosh 18-19 vjeçar kur fillon studimet, atër fillon me kuptua se si ashtë ta manjeta, di çdo herë është gjithë gati të shpija, kur jetë pak larg i ke ato shtirësit e ditë për ditëshme ose sekund për sekund, e fillon atër i kupton pak a shumë ndryshe jetën, e shikon pak ma me qetësia, ma me ftoftësi, pak me pak emocion atë gjam, edhe kur është afrua funi kam thënë se me kaq nuk mundini më u njerëzve, edhe kam pas si ide, thosha me veti se tash në atë vitin e 5-6 kur i kren ato praktikat për spitale në Tiranë, takonim specializantat që ishin në atë kohë, edhe se cili të regon të ba praktik këtu, ba praktik atje, kam shkua një vitin në Amerikë, kam shkua vitin tjetër, diku tjetër e kështu, fillon pak e krijon atë idenë se çka duhet ty për me vazhdua mani, edhe se me 6 vjet mundet njëri me një mua, por thosha me veti se nuk mua se mjafton aq për me mujt me një mua. Edhe një moment më thot, është Pater Frani Dushaj, ai më thot mua, menoje thot vetin, ai nuk asëm tha shko ati a shko këti, edin, veçëm të veti ku je, si je, qka ban, e ja të regoj se jam para përfundimit të shkollimit, edhe më thot menoje vetin sot për sot 10 vjet, jo sot për nesën. Edhe ato ide që i kisha unë për me ban diçka ma shumë, e ky mesazh që menoje vetin sot për sot 10 vjet, vendosa thash me veti me shkua diku jashtë me u specializua, se në Tiranë isha prap se prap unë i huaj aty se atje pritej shumë për specializim, e në Malëzi nuk e njeh afort me thënë sistemin, nuk i njeh mundësit që janë këtu, edhe vendosa me shkua në drejtim Evropës, me thënë një herë ka Gjermania, tër mu ndrua ka Zvicra, kështu ka thënë, ashtë ken aj fillimi, edin. Dhe si ishte jeta juaj, ato fillimet e para në Zvicër, sa të vështira kanë qenë? Vështira tash i harron njëri, edin, dikur veç i kujton si prap edhe ato janë
pjesë që e ke kalua sekond kaj sekond ditën, jo ditë kaj ditë. Edhe fillimi është kënë kështu, unë u vendosa atje, shkova me pasë si është situata, fillova me mësua ka pak gjuhën Gjermane, edhe mund ndryshua kahja prej Gjermanijet në Zvicër, ma përforcov i person më thot unë jam largua prej Gjermanijet, thot e kam dalë në Zvicër, njoftimi me gruan teme të sotme e disa kanë qenë si më thënë si ndryshues të kahjes prej Gjermanijet në Zvicër. Edhe fillova me mësua pak gjuhën, ndërkohë paralelisht shikoja ku mundi me u kyç, edhe mu dha rasti me ba një praktik disa mujore në atë spital ku sot edhe jam i vendosën. Ka qenë në atë kohë shefi im i sotshëm profesor Omer Xhemali, është shqiptari i Tearcës i Tetovës, ka qenë zavendës shef edhe ai ma jep mundësin për me ba një praktik kështu, si më thënë, me shikua, me vëzhgua se si punohet atje, si bahet. Edhe ndërkohë pyesë me diplomë shqiptare çka mundi unë me ba në Zvicër, më jepet informacioni se nuk është i definuar, nuk ka me thënë definuar se duhet me krye kaq provime për me marrë diplomë zvicerane apo një vit apo dyja, kur gjë nuk është e definuar, mirë po i person në anën tjetër telefonit më thot a di çka thot ti me pasaport malazeze, thot, ti shko, thot, në Sloveni, thot, e baje, thot, nostrifikimin. Edhe janë ato disa shtylla, në malësi, thom, e ke pa të shkruam me shkua, bella ka, diçka të shkruam, por janë ato disa shtyllat, ose ato të rahun ati ping-pongu që qojnë për i vetit në vet. Edhe në moment ma shkujtua profesor Martinoshi Berishaj në Ljubljan, e kam kontaktua si është procedura e nostrifikimit në Sloveni. Paralelisht isha hala atje një punë, është kënë punë, nuk kam punua si soj specializantit, por pa dokumenta, vërsi turist, edhe pa pages, pa kur farë kontributit tjetër. U angazhova, më thënë, me mishe me shpirë që më pëlqet ajo gja, edhe kur jenë një spital të madhë, 2-3 veta menën se s'dven kur kushëri, se je bile edhe i huaj, je i vogël aty, e ai kontribucija kam dhenë unë aty, sa do që janë shtëken, që unë kam mënujtë se sa është vunri as pak, në fund përfundimit asaj praktik më jepet një si më thënë flet vërtetim se si kam punua unë në gjermanisht edhe e ruaj unë atë flet vërtetim që ma unë kam një mua me fitua i vend punët të mirë me atë vërtetim. Kthehem në Sloveni, i dorëzoj dokumentat të Nimon Martini, i kryej disa provime që i kisha si diferencë për me marrë diplomën slovene. Një provim që më thoshin se është maj leti, ai më doli taman provim se nuk u lejua me u përgjegjën gjuhë tjetër vetëm në slovenisht. Në fillim mendova se slovenisht është pak a shumë me serbo-malazezën, po i të diçka tjetër, atër mu desht me hidhë në kurs të slovenishtes, me lexua literaturë slovene për me mujt me dhënë atë provim se ishte me shkrim, ishte bajagi i zorshëm, edhe ndërkohë mu desht me ba dhe praktiken mjekësore në Sloveni që e kam përfundu atër në Cele, në një praks. Edhe ato i ka pas ato shtirësit e veta se sfidat të cilat juve i keni sfidua. Pra, mu premtua që kam e ban Ljubljan, ku shkojnë Ljubljan më thonë largohu se s'ke drejt me hy, e kështu
prap ajo rrahje pas rrahje të çon një drejtim, por sigurisht se është kanë bella drejtimi i vetëm me i duhur. Po. Keni punuar dhe vazhdoni të punoni në spitale të njohura në Zvicër, mund na përshkruani punën tuaj. Një ditë të zakonshme të punës tuaj, dhe sa është stresuese? Është stresuese në fakt. Ashtë kështu, unë kam punu në disa spitale, sot ka disa vjetë që jam vendos në një spital në Zürich, është spital i tonë me përkëtyre spital i qytetit ose i shtetit, janë dy spitale publike, janë në atë rangun e kardiokirurgjisë bashkë me universitetin, qendrën universitare të Zürichit janë bashkë, alianca për kardiokirurgji të Zürichut, edhe fillon me caktime, marrën pa caktim. Adin është në fillim kam punuar në shumë drejtime, se është ai kurikulumi që është i kërkuar për me u bë kardiokirurg, ta kërkon me kalu edhe disa fusha tjera, jo urgjence, jo ato qendrat e intenzivit e shumë drejtime tjera për mu profilizu atër në kardiokirurgji, me i pa i herë gjitha me thënë. Në kardiokirurgji ka një 6-7 vjetë që punoj, me thënë, gati pa ndërpremje, aty ku jam unë e fillojmë ditën ora 7, është ai raporti i mëngjesit, flitet a ka pas në gjë operacion, natën, dita e kaluame edhe plani për ditën e sotme. Në ora 8 futëm në sallë të operacionit, zakonisht i kam 2 operacione në ditë ose një që baj unë me dikant tjetër ose dikush tjetër me mua, ashtë ashtu se duhen zakonisht ma shumë se 2 duar, edhe dita përfundon diku me thënë ora 6-7 kur është mas mirit e ma ose shkon dhe pak ma gjatë. Janë ato, kjo është ajo dita normale, i ketë caktuame në muaj me i ba disa roje që je 24 orë ose një fundjavë që je 72 orë në gatishmëri, mundet që të qëllën se s'ke shumë punë, mundet që të qëllën se ke tepër shumë punë e kështu. Dita është bajagi e ngarkuame, mas paktit me thëmashe hajrin familje, se mas paktit isho ata, mirë po puna për mos me i mungu as familjes, i hjeki disa orë prej gjumit, puna me mujt me balansua pakat mungesën edhe të shpia. Po sa e vështirë është si punë kjo, duke qenë se juve keni fatin apo jetën e dikujt në duart tuaja, sidomos në gjatë operacionit, kur gjidheni në sallën e operacionit. Çfarë mendoni kur hyni brenda? Është kirurgjia, kardiokirurgjia janë paka shumë gjana manuale, adin është si zanat, ti ke pa me vjetë se si e ban dikush, i ke asistua dikuj, se si e ban një loj operacionit me ushtrimet ndryshme e zën atë punë, adin. Është ajo ana e manuale, mirë po është edhe ajo ana shpirtnore, ajo ana e mrenshme. Një pacient që operon e ke pa të paktën 1 herë ose 2 herë e ke pa para operacionit. Është ajo kulmi i gjitha operacioneve janë operacionet në zemër. Se kur i ke ato, kur bahen operacionet, jonë kocka, jonë eshten, janë gjana që edhe presin, janë gjana edhe që mundet njeri paka shumë me ju largua asaj perfekcionit e barabar funksionon. Mirë po, ajo pjesa e zemrës është vërtet, është zakonisht, do të jetë precize. Është tepër precize, është tepër e don një menim e një gjuj të në me thënë. I herë ke drejt me gjuj aty, zakonisht. 2 herë me thënë pe baj kështu në mos funksionoft kështu, zakonisht nuk të falë ma. Kur përmeta se e ke pat pakte një herë 2 pacientin para operacionit, po flasë për këto për operacionet elektive,
ti e krijon i lloj lidhjet me pacientin, edhe se pacienti duhet ty me të besua, ta ka besua zemrën, ta ka besua jetën, e krijoj soj lidhjet edhe me thënë isoj miqësi ose isoj lidhjet të shkurtën shpirtënore me çdo pacient më duket. Edhe ajo bile mas shtirit është kur më vjen një pacient shqiptar edhe që ma tregon pak historitë kaluame, pak atë jetën e vështirë vetë e ke pak edhe ma shumë në zemrat pacient për atë kohën sa e trajton, edhe me operua atë pacient nuk është e lehtë, edhe ke isoj presionit të mrenshëm, mirë po ajo dëshira ose ai plani i suksesit me thënë këtë në pika 1, 2, 3 që më duhet me ban në operacion të shkput për momentin atë menimin, atë garkesën shpirtënore që ti e ke për me dal i sukseshëm në operacion, se zakonisht e menon ti skenarin mas operacionit më duhet me i dal një familjes përballë me i tregua se si ka ecë operacioni. Po. Çfarë neglizhencash janë ato që çojnë një qytetar në një fazë të pakthyeshme të problemeve me zemër? Këtë lidhemi pak drejt për drejt me profesionin. Është gjë e thjeshtë, me munez në makinë një pull e kuqe, direkt më shko menja të cili mjeshtër ka me i qo makinën. Bile, edhe aty shkoj e zgjilli mjeshtrin se filani më ka pas thani her diçka, më ka dal diçka tjetër, do më thanë jim shumë precis në anën mekanike, ose televizioni me bam t'ju prishën zyrat, ose fotografia direkt, do më thanë me alarm e qonë të mjeshtri e mos të flasë për telefon. Bile sot me të ban pak problem telefoni, më kap depresioni e duhet me i qua sa ma parë. Trupi ne gjithmonë, ose gati çdo herë i ne pato alarmet e veta. Bile kur flasim për zemrën, si që përshkruhet ajo simptomatologjia zemrës, çdo pacient zakonisht e din se kur është zemra tamam. Ka raste kur ty të thot menja se është zemra, atër bashkohet bashk me frigën e a thua është zemra këtu, apo më dhep këteja, diçka ashtu. Mirë po zemra kur është vërtet zemra, çdo pacient e çdo person e din se diçka është serioze, se zemra i ka të simptomat shumë të veçanta. Çdo dhimbje thuhet që e kap trupin, fillon me gjithë t'i pozicione, mju përshtat asaj dhimbjes, e dhimbja e zemrës është në atë formë që ti vetë e pa vetdije nuk lëviz me gjithë pozicion tjetër se duket se po ja ban edhe mazi asaj dhimbje. Zemra, kur po flasim tash për këtë dig, për këtë drejtim, zemra jep ato simptomat, mirë po është ai tjetëri stil, me thënë jo po jam plake, jo po e kam humbi kondicionin e bela edhe më ka ra era, se ajo është zakonisht shkaku i shumë simptomi që i tije prej njerëzve, edhe neglizhon atë zjan, nuk lajmërohet deri dikur që ndoshta edhe vonë është, ose kalojnë edhe ka njës që i përjetojnë infarktet të shpija të vogla, mikroinfarkte, priton çka me shku atash në urgjencë. Në tjetër anë është se bella dikush ka pas edhe probleme, ka shku në urgjencë, se sa trajtua mirë, është edhe tjetëri problem, është faktori se si unë si mjekën urgjencë në Podgoricë ka me priti i pacient, a jam empatik me edhe nëse s'ka kur zja, mos m'ja ba shpellat punë që mos më ardhë kur të ketë diçka, ose është ai sistemi halaj pa organizuam, se mjeku i shtëpisë ty duhet me ba për çdo lloj simptomesh apo çdo lloj problemi duhesh me ba termin për mas 2-3 ditëve që ndoshta edhe është vonë. Apo kupton, janë shumë faktorë, pak të populli, pak edhe të sistemi.
A keni pasur oferta nga spitalet e tjera, rajonale, evropiane, po edhe natyrisht Shqipëria, Malizi, Kosova, kështu me radhë, që të shpërnguleni mbase dhe profesionin tuaj ta zhvilloni atje? Po, tash ty e kanë aty janë zakonisht janë ato hierarkia edhe në spitale që ti shikon nalt e ma nalt me shkua, mirë e ma mirë, kam pas oferta, kam pas në kohën e specializimit, kam pas oferta për me shkua edhe ndoshta në vende tjera si Gjermania ose bile dhe Amerika, mirë po ashtë puna se kur je pak a shumë i lidhun familjarisht, je pak i lidhun edhe për vendit, është vështirë me u bajt për një kohë diku tjetër, atër për ata si nuk i kam marrë parasysh. Po sa i përket simpoziumeve shkencore, ulumtimeve, sa jeni të kyçur në këtë pjesë? Janë rregullisht, ka ndoshta çdo muaj që janë simpoziume vendori, ndërkombëtare, ka një 2 deri 3 herë në vit që janë simpoziumet evropiane. Ato bajegi shumë i frekuentoj se janë ajo me i thënë ripërtritja e standardeve të kohës, si çka duhet mu operua, çka s'ban mu operua, se jam në një vend që është preciziteti edhe i vendosjes indikacionit për mu operua një pacient nuk mundesh me thënë po ma ka qefi me operua dikan, apo mduket se duhet me operua, mirë po janë definume se kanë guxon me operua në çfarë stadit e si me operua. Për ata janë të rëndësishme ato. Ku është dallimi midis mjekësisë zviceriane dhe asaj ballkanase? Mund të gjeni një dallim të cilin do ndanit me ne mbase në bazë atyre informacioneve që keni natyrisht edhe nga sistemi ballkanas mjekësisë? Unë nuk jam me thënë i dashunuar pas Zvicrët. Nuk jam i dashunuar, është i vend që e marrë si model, se është vend vërtet punët, janë popull punëtorë në përgjithësi, edhe ata e dashuroj prej tyne, me thënë se e respekton punën. Edhe ajo puna e kam përmend para 2-3 ditëve, puna si mision, është më duke çdo kush angazhohet e në atë drejtim, nuk ka rëndësi në çfarë drejtimi ti je, se tash i pjesë është në spitale, po pjesa tjetër janë edhe jashtë spitaleve. Edhe ajo ka rëndësi se me çfarë përgjegjësiet e ban ti punën. Është një, unë udhtoj shumicën e kohës me tren, është ajo përgjegjësia e atij me i thënë shoferit lokomotivës trenit, është ajo përpikmeria që është e njoftën në Zvicër, me kënë i përpikt kondukteri që vjen me ta kontrollua biletën, ai nuk të falë, se ai ti ka dhënë mundësit për me ble biletën, nëse është e nevojshme me të falë bela dhe ka me të falë, po shumë shtirë, e don vetin e vetë, e don atë punën e vetë që e banë. Edhe policin rrugë nuk janë me thënë policat zorshëm që me thënë se po bërtasin shumë, po ti tregon muskujta, po ti tregon ato mundësit që i ka ty me të largua prej lirijet ajo, mirë po është ai respekti i herë për vetin, për popullin, për sigurin që e ka. Edhe këtu dallohet atër ajo pjesa e mjekësisë. Tash unë nuk jam këtu aktive, nuk e mbien me fol për atë gjë, zakonisht mjekët e shtëpisë që janë këtu, ose mjekët e përzgjedhën që janë për ambulancë, janë njerëzit ndoshta më të angazhuar, secili kudo që jashtë angazhohet në atë mënyrën e vet, mirë po mu më duket se mungon pak solidaritet me popullin, se ka i pjesë e vogël që të vjen ndoshta në një ambulancë për gjanat kota, ose kanë edhe probleme që shtihet se ke problem e shkon shpesh ta mërzit, mirë po prap
nuk ban disa tjerë me i gjykua se të ka ardhë për kotë kur ti je në detyrë me i dhënë se cilit nim e përgjigje. Sa shqiptar nga Mali i Zi kanë kërkuar ndihmën tuaj në Zvicër? Qoftë e ndi përmes prezencës tyre duke ardhur atje, por duke qenë se neve natyrisht kemi informacion që ndihma juaj ka qenë prezente edhe përmes komunikatave të her pas hershme nga qytetarët e Malësisë, përmes telefonit apo rrjeteve sociale kështu me radhë. Qyre tash cëllon që më kontaktojnë, më bëhet një anë cifi nëse mundi me unimua diçka kujdo, të paktën me i këshill ose me i gjatë vogël, me i menim temin, tash me numre nuk i dija, se nuk i shënoj më të thënë vërtetën. Po, si gjithmonë shumë modest, natyrisht e shohim që pak dushaj nuk ka dëshirë që t'i hapë ndoshta ato syrtare të tij dhe të shpalos mbase palë modestisë të cilën juve edhe e keni dhe ju karakterizon, por natyrisht unë e kisha të obliguar që të përmend duke qenë se her pas here ndihmoni në atë mënyrë sa keni mundësi dhe jepni kontributin tuaj. Veç mund ndërlidhen këtë gjë. Puna e NIMS. Para disa muajve në qëllën në grup me operua një pacient shqiptar në Zvicër, është dikuj i zona e Macedonisë dhe atë pacientin e kisha njoftua para disa kohëve, kur para se du me operua kisha njoftua personalisht. Edhe kur më prezenton një person me atë pacientin, është një pacienti ku me i thënë të 50-tat, është dizajner atje, njëri i gjetun në atë vend, edhe kur po i prezenton ai personi që më prezentovi, thot kjo është i Tuzit. Edhe ai person më shikon mua edhe më thot, Tuzi, thot. Edhe e shoh se diçka po rezervon për mrena, thash valla më thëmë me veti, inshallah është e mirë ajo gjë, që pe mana i mrena, kalon një kohë, unë njefshim kalon një kohë duhet me operuat pacient, ishte operacioni i dytë në karierën e pacientit që i duhet në zemër me është pa operacioni vështirë, edhe del me sukses operacioni. Mas operacionit kur e vizitosha pacientin që i po përmirësohej ditë për ditë, më thot ai mua, a di thot si e kam njoftua unë Tuzin, thot njëherë. I thom unë, se di, a din. Thot kur më ke thënë, thot se ke ardhë vjen prej Tuzit, thot më ka alje, thot diçka në krye, thot, në atë memorien teme, thot edhe më ke dhënë, thot si soj shkasit me i kujtua disa të kalume të mija. Edhe e la ata me folë, tash e kishim atë nivelin jo mjek pacient, për e kishim, si më thënë, atë nivelin shosnor, se edhe gjdo pacient duhesh me pas si shok për me i dhënë motivim mas një operacionit të ranë me marrë vetin. Edhe e la me folë ata, po më thot, e kisha kryo, thot ushtrin, thot isha dikuj 20 vjeqari, vjen dikun para 30 vjetëve, thot në vitet 80-ta, thot, kisha i kamion, nuk disha qka me ban, thot. Edhe thot, rastisht, thot, më qon rruga për tus, thot, edhe thot, me ble, thot, shalcin bostan, me ble në atë vend, ta pare nuk kisha, se dusha me u kyç thot në biznis. Edhe thot, po ma spjegon aj, se si ka ardhën tus me ble bostan, edhe thot e bleva pa pare, thot. Edhe tash se di soj kureshtet, i thëm, a din si a ken veni, a din. Thot aj po, thot, ashtë kënë përbuz një lumit, thot, ashtë aj lumit cem, thot, edhe kam shkua, thot, të ato livadët atje, e tash po ma gjallë mojësoj kur reshtet, i thoma, a kishi me dit me përshkruat njeri, thot, përbes, thot, ta vizatoj, thot, aqë sot më ka me të në krye, thot, aj njeri. Edhe, po, e la ata me folja, ve menën edhe në moment e marrë telefonin e kërkoj i fotografie, edhe aj
po ma spjegon thot sy i bardh dhe pak i thatë, thot si soj bjondit, thot si me pak kachurrel, thot. Edhe po më shkon mua menja për axhën tem që më ka vdek në zgjoni dushaj, edhe i zën i fotografia dhe ja tregoj atij, thot mos ashtë kënë ky zotni. Edhe i shikon ai thot po pasha besën, bile ashtu me isoj bindje, thot bashkë ky ashtë kënë, thot. Edhe thot kur ma, thot kam ardhur thot mas disa kohet m'ja pagua, thot, edhe thot kur ma nuk kam pas punë me tus, thot, por thot ky njeri thot ma ka lënë thot i përshtypje, thot si mundet dikush me të besua në atë kohë, thot që kur kush si beso të kuj se ishin dijek shumë njerëz në atë drejtim, edhe thot më ka një mua, thot më ka lënë shtys thot në atë drejtim. Komplet këtë histori e fola jo për me nxjall ato emocionet, se ai ma rregullov ditën, edhe pse s'ma kthev axhën, ma rregullov ditën e ma dha atë soj vërtetimit që na në çdo drejtim që t'jem, mund na me dhën atë kontributin ton, mund na me dhën atë nimen ton, qoftë staka, qoftë dikush tjetër, mund na edhe duhet, jem detyruar, nuk është ajo me thënë burrni se unë po i nimoj dikuj, është ajo detyrë për ata, munohem, inshallah, bela dhe kam transmetua në njerëza gjanë se nëse ka dikush, mundet çdo kush me më kontaktua, paktën me i fjalë kish bela, sa nëse di me i kthy xhevap me thënë. A keni ndërmend të krijoni ndonjë formë bashkëpunimi me klinikat e kardiokirurgjisë në vendlindje, Kosovë dhe Maqedoni? E keni menduar mbase këtë pjesë? U kam mendoj, si më tha kohë pas kohë, me thënë pa rena nuk, diçka konkretisht nuk e kam menua, hala se nuk e di se si edhe me u kyçë në atë drejtim, mirë po vetëm mundi me cek që më lënë përshtypje ajo gjanë, ai shefi i klinikës ku unë jam në kardiokirurgji, është shqiptar, profesor Xhemali që përmenda, ai është i Tetovës, ka dalë si djalosh i ri prej Tetovët, edhe sa është kthye ma me thënë në atë aktivisht me kontribua deri para disa kohet, ka studiuar në Gjermani, e specializua atje edhe tash është shef i kardiokirurgjisë në Zürich. Ati janë dhënë mundësia me qenë një prej bashkëthemeluesve të kardiokirurgjisë publike në Shkup. Edhe puna se është vendlindje e tij, e ka ba, me thënë, ndoshta çdo muaj ka 2-3 ditë atë pjesën e fundjavës që kishte pas pushim, ka ardhur e operuan në Shkup, është kënë një prej shtyllave kryesore të formimit një kardiokirurgjie publike në Maqedoni, se s'ka pas vetëm private, e ajo është një nimes shumë e madhe që mundet një mja ba vendlindjes vetë. Për fat, në Malzi është e formuame, është kënë një kardiokirurg që ka udhëhec, që ka baj disa vjetë, bajagi i zoti, edhe për arsye që i din ata që e kanë ba është largua aj, nuk e di tash se sa kanë met aty, kush ka met ashtu me veti, ka i herë e shpaloj atë andër me mujt paktën disa herë në vjeta, disi me ardhë, mirë po me thënë tash edhe jo prej modestijet, mirë po unë hala nuk e kam atë dorën për gjithë qka, apo kupton, mirë nëse do të më shkua diku me një mua taman, duhesh me keni përgaditun tepër mirë, u jam për atë shkallën teme, bela i përgaditun mirë po aty në spital ku jam ma i vogli problem me mdal, kam kuj i bajzan që është edhe ma naltë se unë që nështë e ka atë aftësin, një komplikim apo një gjatë që del ma vështirë me përballua ma mirë se unë. Për ata shpresoj edhe pak kohë me u formua, me u forcua në atë drejtim, puna për me mujt me dalë atër
ma lehtë me thënë dua me ndihmua këto apo kupton. Çfarë ju nevojitet apo çfarë i mungon mjekësisë shqiptare këtu në Maltëzi nga këndvështrimi juaj? Fokusohemi tek komuna e Tuzit. Organizimin detajum nuk e di se si funksionon taman ambulanta e Tuzit. Mirë po ka modele të dituna që janë të suksesshme që mundet me u marrë. Për fat të mirë e di se ka disa që kanë diplomuar në mjekësi, kam lexuar, janë disa që janë të diplomua e është, si më thënë, një shpresë e bukur. Inshallah ata njekin atë rrugën e vetë që e duan ata, po inshallah në mesin edhe kësajte me kontribuoju me u largua bilasi unë. Pa ka menduar ndonjëherë stak dushaj që të kthehet në vendlindje? Valla me ma hiek atë dëshirë, atërë mi ke prej dy komë, do me thënë dëshirën e kam sa të piket situata që unë me mujtë mu këthyve këtu e kam atë dëshirë e ushsej atë dëshirën në menimet e mija, në ato planet e mija intenzivisht për mu këthyve. Sa herë në vit vini për ta vizituar vendlindjen? Po, bajagi disa herë po, më thënë tash 3-4-5 herë më qëllon me ardhen në vjetë këtu të paktën për 2-3 ditë me mu rifreskua dhe mu këthy prapë punës. Po sa i mbani lidhjet me Malsin, sa jeni të informuar, sa i përcjellni lajmet, atë çfarë ndodh në Malsi? Sot është lehtë me u informua se janë mjetet edhe këto portalet digitale që janë i merr njeri vesh gjanat shpesh, adin është një gjë e bukur që ka ndodhur në vitin 2019, është edhe komuna e gjithi kem shpresat aty, mirë po unë menoj që na komunën e kem në Tuz, e shtëpiat i kem edhe në rrethina e duhet me punë prej rrethina e mutur ka Tuzi, se politika është një ngjarje politike emocionale që ka ndodhur në 2019, mirë po anej ka kryet tona problemet ajo gjë, është kryetari i komunës sigurisht shkon çdo ditë me orar në punë, do me thënë ka punë bajagi për mu ba. Për ata u i përcjeli edhe shpresoj që i ka me u forcua puna, nuk ban tash mjalen gjitha ose politikës ose sistemit aso, është nëse s'ka punë, nëse nuk mundi unë me fitu i vend punët në Tuz, valla të shtëpia s'ma hi kur kush me thënë capanin për me mujt me punua diçka, e mundësi ka në Malsi, por është një problem që ndoshta këto mjetet e internetit na e kanë dhënë pak shtys për mrapa, se ty e pa se çka ban dikush me mundësi, mundohem me dhun pa mundësi, dua dhun ashtu e atër ta të huaj venin tanë, se ndoshta u di se i ka shtirësit e veta këtu, po i ka mundësi që nuk i ka bela kurku tjetër. A e keni ndjerë ndonjëherë si mungesë mos prezencën tuaj në ndonjë moment të caktuar në Malsi, duke mos qenë i pranishëm, keni ndjerë mungesë dhe keni ndjerë keqardhje që nuk jeni në Malsi? Ka rast, adin që thua me veti tisha kënë aty, mirë po është edhe me thënë ai angazhimi që e kam atje se më lënë fort me u përmallua, sepse s'po jam aty se e do në atë angazhimin atje, e ka së rast është bajagi shumë që isha thënë. Po me çfarë merreni në kohë të lirë dhe sa keni kohë të lirë dhe ju mungon faktikisht koha e lirë? Koha e lirë mungon bajagi shumë, kështu tash mundohet njeri në kohë të lirë me përmbushat mungesën gjatë javës ose gjatë kohës që nuk është e shtëpia, edhe pak me kënë me fëmijë, modeli fëmijëve,
e kam i obor, munohem pak a shumë aty se më thënë diçka tjetër komplet, kur është koha vend dhe noj mollatare, noj speca, noj kastravec, vetëm sa pak me u çkyç prej asaj përditshmënisë, asaj garkesë se shoh se i ban njerit mirë, kështu ka bajagizjana, si më thënë që i kam të rezervuar që dua me i ban se s'kam arrit me i ban. E tash është edhe ajo formimi edhe në anë akademike është gjithë kohën më rrinë shumë projekte që i kam që i zhvilloj kadal, me thënë puna edhe akademikisht me u pozicionua dikun, mirë po besoj se nuk kanë munguar arritjet tuaja që të ngriheni në detyra në spitale, apo jo? Duke qenë se kemi informacion që ka qenë viti suksesshëm për juve 2019. Po, është kënë viti suksesshëm, ose si i thomë në malësi viti beriqetshëm, është kënë koha kur prej specializantit jam bon specialist, kam marrë pozitë më të mirë, kam pas raste të operimeve, kështu. Po. Dhe së fundit do doja një porosi tuajen, duke qenë se shumë shpejt ju do largoheni drejt Zvicrës, por natyrisht kthimi nuk është që mund ta shmangni, sepse zemra ju rreh për Malsi, siç edhe kam thënë në fillim, të dua ta them edhe në fund, dhe jam e bindur se një ditë do ktheheni. Nuk e di pse kam atë ndjenjë. Cili do ishte porosia juaj, cila do ishte për mjekët dhe studentët e mjekësisë, por edhe për studentët e tjerë? Për studentat është një porosi që të shohin sa ma shumë raste, i kanë mundësit kudo që janë, edhe në Prishtinë, edhe në Tiranë, apo edhe në Podgoricë nëse ka, apo kudo tjetër, sa ma shumë me pa fotografi për urgjenca, apo për ato shtritnit e spitali, lloj pacientash, unë nimon për formimin për se dikur është sikur një puzzle që i ketë shpërndame, ajo është gjatë studimeve, bashkon aso copash, e dikur e krijon njësoj mozaikut, e çdo pacient e ka atë mozaik, se është mjekësia, është me thënë deg tepër e bukur, nëse e shikon kështu me emocion, nëse e shikon pa emocion, është deg shumë e fortë, është deg që ke të bash me njerëzit, me jetën e njerëzve, e ke shpesh momente në jetë kur ndoshta i anashkollon për një neglizhencë të vogël, me thënë s'ta kap syni i shenjë që i sheh, nuk e din se çka është ajo shenja. Edhe ajo dhënia e diagnozave në mjekësi është me i vu 2-3 në listë e çka kanë të përbashkët me atë fotografi që e ke pati të pacienti. Apo kupton, ajo është një për studentat, për mjekët që janë të formuar, ata e dinë se cili punën e vet, mirë po menimi im është që mjekësia nuk ban me u angazhua paralelisht edhe me diçka tjetër, është mjekësia, vetëm mjekësia dhe leni tona tjera të punë, se është një deg që krihet me shumë sakrificë e me bërzije me tjera profesione paralele, është nduket e zhvesh diçysh mjekësinë. Zoti Dushaj, mua së mbetet tjetër vetëm t'ju dëshiroj rrugë të mbarë dhe t'ju presim gjithmonë me duar hapur në Malsi, jo vetëm televizioni bojnë, po gjithë Malsia, sepse kemi nevojë për individ të tillë siç jeni juve. Me shpresë që shumë shpejt do vendosni që të ktheheni, neve ju presim natyrisht në Malsi. Faleminderit edhe një herë që ju morëm kohën pushimin tuaj, të cilin e kishit rezervuar për familje, por ja që është besoj edhe një kohë e bukur edhe për gjithë shikuesit e televizionit bojnë, të cilët juve edhe ja dhuruat atyre. Faleminderit. Kënaqësi, u falenderoj juve, u pashim për të mira. Faleminderit. Shikues të nderuar, dua t'ju falenderoj edhe juve për vëmendjen, duke ju dëshiruar shikim të këndshëm të programit tonë vazhdim. Mirupafshim.